Ka zgjedhur një mama të bëjë të njohur historinë e saj në program sot. Ajo është një grua që vjen për të falenderuar një gazetare, sepse kjo gazetare, me misionin e saj, ka shpëtuar jetën e djalit të saj. Mirë presim Angela. Mirë se vjen. Nëjësi që kemi në program, Angela. Një mbrëma. Atër, Angela që kemi në studio sot, ju thash që vjen për të falenderuar një gazetare. Po ju tregojmë historinë e saj si fillim. Angela në vitin 2007 martohet me Ervinin. Ishte 21 vjeç, rrinte në shtëpi ndërsa ai punonte në ndërtim. Pak muaj pas martesës mbetet shtatzan dhe natyrisht është shumë e lumtur që po bëhej nën. Ishte shumë emocionuar për këtë gjë, mezi e priste. Të gjitha vizitat mjekësore që bërin atë kohë dhe eko dolën mirë, priste një djalë. Në muajin e 8 të shtatzanis, ndjeu dhimbje të forta dhe shkoi në spital. E futën më njëherë në sallën e operacionit. Ishte data 27 vorik i vitit 2008. Kur fëmia erdhi në jetë, vetëm pasi fëmia erdhi në jetë, u pa se kishte probleme të mëdha shëndetësore. I kishte gjymtyrët të ngjitura me kokën. E çuan më njëherë në spitalin ushtarak për ndërhyrje dhe Angelës ja sollën të nesërmen. Kur e pa foshqen në atë gjendje, në allçi, mban mend se humbi ndjenjat dhe për 3 ditë e kanë mbajtur vetëm me serume dhe me qetësues. I thanë se i biri vuante nga një sëmundje rrallë kockave, osteogenesis imperfecta, një animali që ka të bëjë me dobësimin dhe deformimin e kockave të këmbëve. E duke e parë foshnjën në këtë gjendje, pyetja që mjekët i bënin Angelës ishte nëse dëshironte ta mbante apo jo fëmia. 3 ditë më pas, kur u ngrit në këmbë, Angela shkoi te inkubatori ku ishte djali i saj. Mban mend që atë ditë ja ka prekur dorën, sepse vetëm dorën nuk e kishte në allçi. Dhe ndjeu, kur i afroi gishtin e saj tek dora e tij e vogël, që ai ja kapi. Ja shtrëngoi fort gishtin. Dhe Angela në atë moment i tha mjekëve, është shumë mirë se ma shtrëngoi gishtin. E quajti Leo, që ndroi 2 javë në spital e shtruar. 3 muaj pasi Leo erdhi në jetë, bëri operacionin e tij të parë. Nga ajo kohë, deri sa bëri 7 vjeç, Leo ka kryer 10 operacione. 4 në Tiranë dhe 6 në Greqi. Mund ta mendoni që Angela, që nga ajo kohë, ishte dedikuar tërësisht atij. Është kujdesur për të. Sa herë që Leo futi në operacion, i thoshte atij mamës, "Mami, ti më prit jashtë dera." Dhe ajo e priste me orë të tëra para sallës së operacionit duke ecur në korridoret e spitaleve. Operacioni më i lehtë i Leos zgjaste minimalisht 8 orë. Kur ishte i vogël për 3 vite, mban të mjestëk. Më të shumë të në kohës ishte në alëqi. Sa kryen të një operacion? Duhet të qëndron të për muaj të në alëqi, dhe sa ishte alëqi, duhet kryen të një operacion tjetër. A i nuk mund të lëviste se kishte shumë dhimbje. Nuk mund të lëviste se i thyeshin kockat. E jo ma i ledzon të libra, ose i gjente një pozicion ku mund ata të dy të shikonin filma bashk. Jeta e tyre ndaje mes Athinës, Selaniku dhe Tiranës. Leo që ndronë të në një karike me rota, po ishte shumë optimist. Logikon të si rritur dhe ishte shumë i dashur, me shumë dëshirë për të jetuar, për të mësuar, për të ledzuar, për të thuar, për të ecur, për të vrapuar, për të ndjekur ëndrën e tij të madhe, sepse Leo do të bëhet futbolist. Do që të jetë futbolist si Lionel Messi, sepse ka dëgjuar që edhe Messi, kur ka qenë i vogël, ka patur një problem me këmbët. Leo, prej ditës që lindi, flemet jëmën. Kur u rrit dhe u bët kupton të jepte kurajo të jëmës duke i thënë, të mos mërzitej, sepse mua do më shëroj i Zoti.
Mundohet të loste edhe pse rinte në krevat. Të gjithë fëmijët dalin, luajnë, vrapojnë, ndërsa Leo rinte në shtëpi. Ditët e Leos nisnin shtrirë dhe përfundonin shtrirë. Angela ndërkohë ishte bërë edhe nënë e një vajze dhe Leo i thoshte që mami, po unë dua të jem si ti dhe si motra. Kur Leo bë 7 vjeç, në vitin 2015 duhet i bënë një operacion shumë të rëndësishëm dhe shumë të kushtueshëm. I duheshin për këtë operacion 40.000 euro. Doktorët në Athinë kishin caktuar datën 25 gusht të 2015. Duhet i vini në këmbë dy metale të gjata si shtiza që do ta mbronin nga thyerja e kockave. Dhe metalet ishin shumë të kushtueshme sepse normalisht do të ishin të përjetshme. Familja Leos nuk i kishte aq para. Kishin vite që shkonin në spitaleve, ai tani ishte pa asnjë mundësi ekonomike. Dhe Angela vendosi të kërkoj ndihmë. Në muajin qershor, 2 muaj para operacionit, ajo vjen në programin e pasdites në Top Channel dhe kërkon ndihmë për të mbledhur 40.000 euro. Pas kësaj, ju shkruan në Facebook njerëzve të famshëm në vend. Ban mend që ka shkruar aktorëve të njohur, Olti Curit, dhe fotoja e Leos dhe kërkesa për ndihmë shpërndahet gjithandej. Ndihmat e parë monetare ja çonin Angelës në shtëpi pasi merrnin kontaktet në Top Channel ose i hidhin llogarinë bankare që kishte hapur për ndihmë. Apelit janë bashkuar politikanë, deputetë, ministra dhe artistë. Në muajin korrik, një gazetare i çon pyetjet për një intervistë. Ajo e boton intervistën dhe kur korriku po mbaronte dhe Angela kishte mbledhur vetëm 17.000 euro, i mungonin edhe 23.000. E trembur ju dërgon sërish mesazhe të gjithëve për ndihmë. Dhe mes tyre ishte edhe një gazetare e quajtur Albina Gjergji. Të lutem më ndihmo. Dhe Albina i përgjigjet po. Prej asaj dite, Albina ka nisur në rrjetet sociale fushatën Leo do të ecë. Ditën e parë shkoi në shtëpinë e Angelës dhe i dha një pjesë të rrogës së saj, por natyrisht nuk mjaftonte. I tha se rroga ime nuk mjafton dhe nuk mjaftojnë fatkeqësisht as rrogat e mia të një viti. Por Albina nuk e la më kaq. Ajo telefonoi çdo të njohur që kishte. Ju a tregoi historinë e Leos, ju kërkoi ndihmë dhe çdo para që i jepnin, Albina ja çonte Angelës në shtëpi dhe personave që kishte dhuruar, ju dërgonte videon e dorëzimit të ndihmës. Heri çonte 200 euro, heri çonte 500 euro. Ndonjëherë më pak, ndonjëherë më shumë, Angela kujton se shpesh Albina vinte në mes të vapës. Linte nënën e saj vetëm dhe shkonte tek Angela. Ja jepte paratë dhe rinte me Leon. Ose shkonte në punë, takonte njerëzit që duronin paratë dhe shkonte te Angela e pastaj në shtëpinë e saj. Vetë shumave të vogla që i mblidhte vetë kur Angela nuk kishte mundësi të shkonte të merrte paratë që i duronin, ishte Albina që shkonte i merrte dhe ja çonte asaj në shtëpi. Meqense ende nuk ishin bërë shumë e duhur për operacionin, Albina i kërkoi një ndihmë edhe një kompanie celulare. Me kompaninë bëri një fushatë me mesazhe për Leon duke mbledhur më shumë se 10.000 euro. Në njëherë Albina ndjehej mërzitur sepse kishte njerëz që i thoshin ti fushatën për Leon në fakt e bën për vete, për t'i dhënë Z emrit tënd. Por Angela i thoshte mos u mërzit për asgjë, unë e di pse e bën, unë e di që e bën për Leon. Faleminderit që ke lënë çdo gjë dhe po merresh me djalin tim. Pastaj Angela nga ana tjetër i bënte edhe përshtypje se si ka mundësi që një vajzë e re që ende nuk ishte bërë print të kishte këtë lloj ndjeshmërie për rastin, të ishte kaq shumë e përkushtuar. Fliste me të për çdo gjë. Dhe në fund korrikut, Leo kishte datë lindjen kur në shtëpinë e tij Albina shkoi me kolegët e saj gazetar për ta uruar. Kur erdhi dita e operacionit, fondi prej 40.000 euro që duaj për operacionin ishte mbledhur. Albina i kishte mbledhur paratë si milingonet dhe tani Leo mund të thonte drejt Greqisë për të shpëtuar. Gjatë gjithë saj kohë ka qenë Leo i vogël që i ka dhënë forcë të jëmës. Ajo mendon se ka qenë pozitiviteti ti, dashuria, aftësia për të ma gjepsur këdo që i ri pranë, sepse a i ka këto cilësi. Operacioni Leo zgjati 12 orë. Në fund deshe humbën dhe e sollën në jetë me elektroshok, por Leo ja doli. Kanë kaluar më shumë se 3 vite prej asaj kohë, Leo ka marrë zhvillim në këto 3 vite, që ka nuk ndodhe më përpara, operacioni ka dhënë madje mundësinë që të mbajë ekuilibrin. Prej asaj kohe, Leo shoqet të ngushtë ka Albinën. Ajo shkon dhe e merr shpesh, bën xhiro me makinë, ai e pyet për pjesët e makinës, për funksionin që kanë butonat e ndryshëm. Shpesh Albina telefonon Angelën për kafe dhe i thotë bëu gati ti me vajzën se unë po marr Leo në shkollë dhe po ju presin te lodrat. Shkon çdo ditë linja në shtëpinë e Leos me dhurata dhe është e para që uron Leon gjithmonë. E merr në për restorante, i bën sete fotografish. Leo i thot asaj zemra ime dhe i bën zemrën me duar. Leo sot është 9 vjeç.
Sfida e tij është të qëndrojë në këmbë. Shkon çdo ditë në shkollë, është regjistruar në një kurs anglishte dhe merr pjesë në aktivitete të organizuara nga UNICEF-i për të drejtat e fëmijëve. Beson tek fati, beson tek Zoti, por nuk harron të falenderojë ata të cilët e ndihmuan të jetë me ne këtu sot. Dhe së bashku me nënën e tij, ai sot është këtu për t'i bërë një surprizë të bukur Albinës. Faleminderit. Është shumë emocionuese historia juaj. Është e vështirë edhe për të treguar. Është e vështirë, por kur i mendoj me Albana që i kemi kaluar gjithë këto dhe Leo buzqesh. Buzqesh dhe është i lumtur, a? Është shumë i lumtur edhe është shumë më optimist, unë do të ecë, i thot, dhe do arrim asaj që ne ndërrojmë, sepse unë kam dëshirë që ai ta vazhdoj futbolin, ashtu si që janë dijen zemra. Unë me zi po presa ta koj, por nuk do jetë tani momenti që do ta shohim Leon, sepse fillimisht do shohim kur i kemi dorëzuar ftesën Albinës për të ardhur në program. Faleminderit. Përshëndetje Albana, ndodhem në qytetin e Tiranës për t'i dorëzuar ftesën tënde Albinës. Ajo punon te gazeta Koha Jon, prandaj po nisem menjëherë për atje. Përshëndetje. Si e? Mirë. Unë jam Petrina, vim nga programi Dua të bëj të lumtur Erban Osmanit. Ju jeni Albina, besoj. Albina. Unë kam një ftesë për ju nga dikush që ka dashur t'ju ftojë në program. Okej. Okay. Dhe ftesa është kjo. Mund ta hapësh dhe ta lexosh? Patjetër. Erban Osmani nga Dua të bëj të lumtur. Ka kënaqësinë t'ju ftojë në programin e kësaj shtune. Prania juaj do të ishte një surprizë e bukur për ne dhe për publikun. Faleminderit shumë. Të shohim nëse ka pranuar ftesën për të ardhur në program, Petrina? Po, Albana, Albina e ka pranuar me kënaqësi ftesën. Më broma, Albina, mirë se vjen. Albana, përshëndetje. Përshëndetje. Përftoj të ullësh. Si e? Mirë. Ke emocione? Shumë. Shumë? Shumë. Programin e ke parë? Gjithë të shtunë, dhe të shtunë është mama ime fan se jotja, kështu që... Oh, faleminderit shumë, ma përshëndet edhe mami. Faleminderit. Kush mendon se mund këtë ardhë për ty sot? Kam dynet pa gjumë, duhet aseksoj këtë pikë spari, duke menduar alternativat, mundësit, kush mund tjetë, kush nuk mund tjetë, kam shumë persona në kokë, thëmë drejten. Okej. E nisim nga jo që mund të jetë më problematik janë. Do një konflikt me dikë? Ja. Nuk e. Do me thënë nga kjo anje e qëtë. Për ti duke si jam pajësore si një rikë që qësë. Jo, pajësore dukesh. Okej. Nga që me t'i parë të tërë. Shkëllqen, jo, jo. Okej. Po, do një balafaqim? Jo. Nuk paralivend. Dikuj që i kesh kelur në kalo? Jo, jo, kur, sepse nuk paralivend. Okej. Do një me cilë nuk flet? Mbase. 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 Atëhere, okay. Do jetë në i gjë e bukur. Ju bënit lumë të këshu që shpresoj. Besoj që po, me ndoj, dyshoj, e shojnë bashkë të kush ka ardhur për ty sot. Wow. Angela, zemër. Albin, kam sillë sot këtu zemër, përveç se t'jam shumë injose dhe ta kam shprehur shumë herë, por me shpirt falenderoj për gjithçka që ke bërë, për Leon, për ne, na ke dhënë forë zemër për oh, Angela, për ta kaluar dhimbjen tonë. T'jam shumë injose sepse përveç luftës i bëre për që Leo të realizon të operacionin e ti të rëndësishëm, ti prej asaj dite nuk na e ndarë asë njërë nga ne. Ti nuk aron asë njërë di linje në Leos. Ti kujtojnë gjithë shka për Leon, shkonë në shkollë e Leos, e bënd të lumë të Leon, dhe i gjithë mund të retë Albina zemra ime, dhe ta bënë atë zemrën me duart e vogla. Duroj një jetë lumtur për atë shpirt pastër dhe të bukur që ke Albin. Dhe
Ti je e lumtur gjithmonë dhe gjithmonë të ndjek buzëqeshja, lumturia dhe mirësia, sepse atë ajo mirësi buron shpirti jo dhe ti je mrekulli Albina, je unike, oh. Për ne të duam pa fund. Nuk është vërtet. Je të duam pa fund zemë. Dua të falenderoj përveç Albinën që tani ajo është bërë kumbara e Leos. I falenderoj dhe shqiptarët që u mblodhen gjithë bashkë. Falenderoj artistët, sepse përveç se për operacionin ata vazhdojnë akoma, ndihmojnë Leon dhe ju jam shumë injoz gjithve që i kam pranë djalit tim dhe Albina që nuk na ndahet asnjëherë, po dhe ne Albina, se duam pa fund zemër. Edhe unë juve. Angela, pikë së parë, falenderoj shumë për surprizën. Ke qenë një nga mendimet e mia opsionet, do më thënë që mund t'jeni dhe ju, por duke qënë se kam dhe të tjerë, më fali për mungesën e modestisë, që më vlerësojnë dhe i dua shumë, përfshin Besat, Nipat, i mendoja dhe ata si alternativë. Jam shumë e lumtur që ti je sot këtu dhe jam shumë e lumtur që i e pikrisht ti aty. Dhe nuk është vërtet që jam unike. Mendoj se gjithë secili që do kishte marrë atë mesazh kur unë u njoha me rastin e Leos, do kishte vepruar njësoj si unë. Historia Leos besoi tashmë Arbana është e njohur dhe ne kemi treguar se si edhe një herë për të gjithë ata që nuk e njihin. Dhe kontakti im i parë me rastin e Leos ka qënë nga një mesaj i ardhur në Others të kutia që nuk i ke friends në Facebook miqt. Dhe e ledzova mesajin, ju riktheva prap, mendova mos janë nga mesajet spam, si që zakonisht bënë share, i shpërndajnë për Facebook dhe bënë virus apo virale. Dhe thash, po si kur mos tjetë i tilë si rast. Dhe i kthej përgjigje dhe kështu pastaj vazhduam komunikimin dhe normalisht unë jam gazetare në profesion, doja patjetër ta vërtetoja që bëhet fjalë për një rast të vërtet real dhe jemi takuar me Angelan. Dhe kemi parë dokumentacionet e shumta mbi operacionet e shumta që kishte kryer Leo që i vogël dhe aty pastaj nuk e di, vetëm të shikoja portretin e Leos që mendoj është fëmia më i jashtëzakonshëm që unë kam njohur. Por nga vetë mosha, mendoj se është në disproporcion mosha e ti me dhimbje që a i mbartë. Janë shumë të mdhaja dhimbje që a i mbartë në raport me moshën. Edhe kure mi konë të ama, ati ka një mimik fe fytyre, portretit të dhejmë shurë që nuk e di kush nuk mund të rëzot për para ati shikime apo busqeshje. Pra ndaj dhe nuk jam darë kur nga familia Leos, por nga Leo veçanërisht që shkoj dhe e takoj në shkollë, dhe nuk kam dashur kur të bëj publike, sepse është diçka që e kam personale si lidhjet fort me Leon. Unë jam e sigur që ti e ke bërë sepse e ke ndjerë, por jam pro bërjes publike të nismave dhe iniciativave të tila, sepse e para, iniciativet të tila frymzojnë. Pra ti je një model frymëzues për të rinj. Dhe modele si ti, unë dua që të jenë në media sa më shumë dhe sa më shpesh, kështu që e bëj me shumë dëshirë. Faleminderit shumë. Unë këtu dua të theksoj edhe faktin që në kuptoj të gazeta Koha Jon, realisht kam gjetur edhe një mbështetje shumë të madhe për faktin që më është ofruar gjithë hapësira mundshme dhe nevojshme për të bërë më të zëshëm rastin e Leos, për ta trumbetuar dhe për të kthyer në një kaos siç edhe u kthye. Kur them që nuk doja të dilja në ekran, është për faktin se nuk një rast i tillë kam preferuar gjithmonë të jem në prapasken. Për arsye se në Shqipëri dhe kudo mendoj lindin edhe ato dyshimet e vogla. Patjetër, në Shqipëri kemi shkëtë. Dhe nuk doja pikrisht, nga që nuk doja që lindin dyshimi sa do i vogël, mendoja ta bëhet publike vetëm nëpërmjet artikujve që kemi pasqyruar te gazeta Koha Jon dhe unë jam shumë i njohur se botuesit të gazetës që më ka ofruar dhe kopertinat për rastin e Leos, gjithashtu dhe gjithë miqve të mi kanë qenë në afër Angelas dhe Leos në vazhdimsi, qoftë me një koment në Facebook. Është shumë e rëndësishme të transmetojmë, shumë e rëndësishme Arbana, edhe në qoftë se nuk kemi mundësi materiale, të jemi solidar me një fjalë, me një koment.
Kjo është shumë rëndësishme. Ne e kemi vënë re se sa peshka fjala, sa shumë transmeton një fjalë e keq ose e mirë. Kështu që për sa kohë jemi kalimtar në këtë botë, pse të mos themi fjalën e mirë përpara se sa të themi fjalën negative, të keqe. Bravo. Tani vjen ai momenti që ti me siguri e ke parë, kur unë ulem këtu afër dhe lexoj letrën që kanë shkruar për ty. Ajo që na bën çaj. Ajo që ju bën çaj. Por meqense unë nuk doja që ti të qash, okay. Zgjodha mos ta lexoj unë letrën, po ta lexoj dikush tjetër për ty. Okay. E shojmë se kush ka ardhur sot për ty. Leo, përshëndetje Albana, përshëndetje publiku. Unë do lexoj një letër, por do mundem që ta lexoj mirë sepse kam pak emocione. Të vdes unë. E dashur Albina, dua të të falenderoj sepse fal teje shqiptarët u njohën me historinë time dhe luftën e prindërve të mi. Para disa vitesh, kur unë duhet të bëja operacionin më të rëndësishëm në Greqi, atëherë kur prindrit e mi nuk i kishin parate për të bërë ndërryrjet që do të jepte fund luftës time për të ecur, Zoti më njohu me ty. Ishe ti që në mbështete pa në njohur, nuk ishim takuar kur më parë. Ishe ti që nuk ndalove asë një herë duke në mbështetu, me mundësit e tua si një gazetare e njohur. Ishe ti që nise një beteje të madhe për ngrumbullimin e parave që më duheshin mua për operacionin vendimtar. Falteje, shumë shqiptare më mblodhën bashkë dhe unë arrita të realizoj operacionin. Prej asaj dite, lufta ime dhe e prindërve të mi që unë të çohem në këmbë për të ecur, po vazhdon. Por nuk mund të harojo atë çfarë ti bëre për mua. Një njohje që tashmë është të kthyer në një dashuri të madhe. Ti më quan mua Leo Trimi, por unë mendoja se po aq Trime je dhe ti. Ndoshta pikërisht kjo na ka bashkuar akoma më shumë. Ti dhe unë nuk dorëzohemi pavarësisht vuajtjeve dhe vështirësive të jetës. Unë jam i vogël për të kuptuar shumë gjëra. Po, ama, di të kuptoje kush më do me zemër. Unë e di sa më do ti dhe sot që flasim bashkë. Falenderoj Zotin që më njohu me ty. Të falenderoj ty për shpirtin e madh dhe të premtoje se në luftën time për të ecur do ta vazhdoj derisa ta realizoj. Ti meriton në më të mirat e kësaj bote. Prandaj, sot dua të të uroj të jesh e lumtur, e qeshur gjithmonë. Ne të urojmë një jetë të lumtur. Të urojmë me zemë të bëhesh nënë sa më shpejt. Ne nuk i shohim gjërat si që janë. Ne i shohim gjërat si që jemi ne. Pamja e gjërave ndryshonë si pas emocioneve. Ne shohim gjërat të bukura dhe të mëgjishme të tonë. Kur në fakt të magjia dhe bukuria janë në brënda nesh. Të kam shumë gjanë. Si e ti? Mirë. Mirë. Unë do të të shoqëroj këtu të kjo shoqa jote. A nuk është jashtë të ulen një afer a afer. A, ja, ku jemi. Leo. Okej. Ja, po ju lë këtu afër bashk. Leo, faleminderit shumë që erdhe në program. S'ka përse. Jam shumë e lumtur. S'ka përse. Që e bërë pjesë e programit. Më kanë thënë që je djalë shumë i guximshëm. Po. Dhe shumë i fort. Po. Është e vërtet? Po. Okej. Okay. Ne përqafojmë fort mamin dhe Albinën dhe e heqim këtë ekranin që të përqafojmë të gjithë bashk. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë.
Falenderoj. Ajde, Leo.